A nëse dim me e lexu kujdesin Allah xhallahu ndaj teje, e gjen që kujdes është pandalshëm, mirë po i ndron format në bazë të urtësisë Allah xhallahu ala, jo në bazë të prishmërive tua se ti i mangët, ignorant. Për shembull të ndozën. Nëse kish me dikush me këtu kitaret nga një perspektivë më pesimiste. Po veç si prind skaptë. Do njerëz do ketë një hap zbot radhëm. Prind kanë shku, ajo u krymo. Kështu që ka punu për teksaj. Dikujt Allah xhallahu jap vazhdimisht mira, e ai hala vajtën të kaluamën ato. Ajo ka shku u krymo. Do filoni u dek. Kjo ka ndodhur, kjo gjë ka po. Kto më su kthemu mrapa, se ajo që ka ndodhur nuk gjbet, ka ndodhur. Po shika pastaj nga kjo që ka ndodhur, çka ka rrjedh? Çka ka rrjedh nga kjo që ka ndodhur? Kur ta ka marrë Allah babën, çka ka rrjedh? Kur ta ka marrë nonën, çka ka rrjedh? Qyre rrjedhën çka ka ndodhur? Jo ato që ka ndodhur. Andaj shejtani për me e pengu pamjen e besimtarit, që mos me pa rrjedhën e kujdes Allah ndaj tij, e kthen gjithmonë na që ka ndodhur, na që s'ka mundësi me ndryshu. Apo na që s'ka mundësi me ndryshu. Nëse Allah xhallahu ala na mëson që këqyra ato që ka mundësi me ndryshu, që atje është jeta jote, që atje është lumturia, jo ato që ka s'ka mundësi me ndryshu. Ai ka marrë fund u kry. U krya, nuk kthehet më. Në te ka pas urtësi, i dinë Allahu xhallahu ala pse ka ndodhur, diçka kupton, shumë nga as kupton, më rëndësi është këqyra rrjedhën e ngjarjes. Këqyra pse? Çat ka pa Allahu xhallahu ala. A unë nuk për të vajtu povër, më kap ansar ose më kap muhaxhirt, këtë më kap pejgamber më kaboma, baba më rëse kamam. Nëse çu vajtan, asnjë begati nuk është, asnjë kujdes nuk është. Kjo është e pamja e ngushtë. Ka ndodhur baba u dek, u krymo. Andaj të rëzër, pejgamberi s.a.s. asnjë herë, nuk është vrej se, e kaluara, e ka pengu me qenë i knaqur me kujdes në Allahut për te. Kur? Asër se ka përmen, për shambull, kur kanë qenë mira njerëz, mira njerëz në haqin në këtëmërës, kur kanë qenë. Me thonë pejgamberi, tonë këta njerëz uzu në dërteme, baba më shkej, jo musliman ato. Për shambull, a ka thonë këtë njëre, ajo u kry, e dinë Allah pëse ka shku, murë fund, Ebu Talibi ka shku, veç ka bu dua për ta, u kryja, ku shku ma, s'kthehet e ma, ma vajtimi vazhdushëm për iqka që s'ka mundësi me ndryshu, është aja që e hapë portën e keqardhës, ka e cila shejtani pastaj manipulon të nxinjetën. U kryja punë, qyre rrjedhën e kujdeset, fe awa, ajo është kujdes për ty, vazhdimësia për.